Për vite me radhë, qytetarët e Kosovës kanë qenë të obliguar të paguajnë rrymën për serbët të veriut. E pas vendimit të gjykatës kushtetuese, ZRE ka marrë vendim që qytetarëve të ju kthehen këto mjete. Faturat e rrymës qytetare do t'i paguajnë nga 1 euro më pak për 6 vite, sepse nuk ka buxhet të rimbursohen me një herë në total. E lidhur me këtë çështje, qytetarët e qytetit të Gjakovës ndan me ne opinionet e tyre. Kjo gjë është shumë e mirë nëse këta e kishin kthyer më një herë, edhe faturat të cilët qytetarët i kanë borxhet e mbetura, më shkumi u pastru më një herë, po jo me nga 1 euro për çdo muaj. Kjo mu nuk më duket arsyeshme. Kjo nga 1 euro për çdo muaj, do më thonë si më s'pëtë kthy fare. E kështu që një gjë e mirë është, po jo në këtë formë. Na po paguaj për kushin unë në shpiteme, po pse më ai më ajo rrymën unë më paguaj. Kam dëshirë mu kthy ato pore. Po çysh na kthejnë, çysh e marr vesh unë që pem mi kthejnë pore, çysh mu i marr vesh unë. Për njëro, s'marë gjo veshish, a për minionë, s'për minionë, a për mishtojnë, a për mishtojnë, më kone e qysh për një kohë ma të shkurt, kishë bo ma mirë, kisha kuptu ma mirë. Për por akon, shkakon, ta shë mas toni në popëli Kosovës, pa morë për asysh, a serba, a vrej, a shqiptara, turka, shka, jem të gjithë njajt para shtetit, para Kosovës, para tokës tonë, duhet strujnë mi pagu. Shumë e vlerësojmë, se në shumë e vëmë. Se na qësa ku o ku jo kemi pagu atyne, ne kene pagu dhe atyne, normal që është mje më na u këthuja. Nuk ka qene drejt që serbet e veri o të mos i paguajnë faturat e rrymës, e aq me pak t'i paguajmë ne për ta për derisa jetojmë në një vend, ato para duhet të kthehen pa tjetër, thonë qytetarët. Ma rëndësishme është mja morë krejt po është e u kina dhonë, na nuk u kina pos bërgjë atyne në mja u paguhish, po jo kena bo të mundshme, qeveria ju një ka bo të mundshme, ato pora duhet mi këthy sa ma pora, edhe ato krime që i kanë bo duhet mu ka orë dhe me kërku folje. Unë mendoj se ato pore që i kena pagu, nuk e kena pas me bërë që mi e pagu edhe duhet me na i këthy. Ose me na i këthy parat, ose mës me pagu fatura për disa muaj, për shambol. Ne kemi pagu për ata, po duhet me këthy se edhe ata jënë shambol qytetarë të Kosovës, po duhet me ditë si janë në shtetë Kosovës, jo me hangë me dy lugaj, amkne, e duhet më këthy. Nga viti 2017 e këndej për shkak të ankesave të shumëta të qytetarve, gjykata kushtetuese e Kosovës ka kaluar përgjegjësinë e pagesës të institucionet e vendit. Dërsa vitin e kaluar, Kryeministri Albin Kurti kishte thënë se që nga viti 1999, Kosova ka humbur mbi 300 milion euro nga faturat e rrymës dhe ujet që serbët në veri nuk kanë paguar.